Рамаркує чов найбільш читарі. Чи кодюг та перандіс? Трашогим чи на ляйпорі? Трашогим ся ля найфіс. Inspirimi merë zakonisht prej historisë tonë, prej librave shumë, prej poezive, prej filmave me motive shqiptare. Këtë në bëhë që një numër i madhë i shqiptarëve nuk i veshën simbolet tona, edhe këm dohë me ditë pse ndodha ja. Këm bëhë që arsyja kryesore pëse nuk ka dizajnet mira me ato simbolet tona bukra që i kena. Kena hint rek, kemi sinu që produkti jo me që 100% shqiptar. Do kemi preferu një custom atnallë shtypit edhe tekstilit, po veç me që e në shqiptare. Ma qenë shumë e vështirë pasi që nuk kena pos as një përkraje, as institucionale, as prej kërkuna tjetre jo do shket vetë me fundet tona. Edhe o konë paka shumë një rëzik shumë i madhë për një njëri që këmë qenë të të mëndë vjeqë atër edhe këmë marrë këtë iniciativë. Na kemi bua dhe një ofertë shumë mirë për gjithë njerëzit që kanë dizajnet mira dhe dojnë, ata mujnë me dërgu në adresën tonë. Edhe na i jepim një pjesë përfitimit nëse vendosa e mu bo, pra se cilë mund të merë pjesë në Vulkan Shqip. Një jëmë që di që ka shumë tri, njerës tri edhe shumë kreativ në Kosovë që dojnë me pasë diçka të tënën edhe ka shumë që kanë thonë na nuk dojnë me përfitu ekonomikisht veç po dojmë këtë dizajnë jo ne mu shprej edhe me dalë mu konë një bluzë me këtë shrejt. Më pritër që njerës mi vesh bluzat po kanë dozë shumë befasi i kena 5-6 raste njerës kanë bu tatu simbolet tona. Në thonë, pikrish këto dizajne që i kemi në përmajica, ta kam vendosë që mi bo tatu. Një për aktive më të mëhe që më ka këshyrë është, më ka bo mu një mirë, më sëpari iniciativa e këtë një vjenve të rritë, që i kanë mënu të mëndi që ka për anticitetin e kulturës shqiptare. Unë këmë bërësit edhe ma erët, nuk do me thonë, veç pej Folkan Shqip, gjithë dhe sen që ka të bëj me simbolet tona, do të veshët dhe do të mahtë në krenaritë.